Ermal Mamaqi sot feston ditëlindjen dhe sigurisht nuk do mungonte edhe urimi i bashkëshortes së tij Amarta Toskës, ose e njohur për publikun si Ami, duke postuar një foto ku shkruan: Gjithë bota në një foto, të dua gjithmonë e më shumë zemër. Dhe ne i urojmë Ermalit gëzuar ditëlindjen. Vajza bukuroshe e këngëtares Albëria Hadërgjonaj nuk zhgënjen kurrë me fotot e saj. Në një post që i nxjerr në pah jo vetëm format seksi, por edhe tonifikimin, bukuroshja e përfolur ia ka dalë që t'ju japë fansave një goxha panoramë për të shijuar. Interesant është fakti se në radhën e komenteve gjithmonë pozitive për Anxhelinën nuk ka munguar as ai i mamasë krenare Albëries. Ditët e fundit prezantuesja Fiori Dardha ka postuar disa foto të albumit të dasmës së saj përrallore, por duket se Fiori ka kuptuar se edhe mund ta ketë tepruar pak me fotot dhe poston një foto me mbishkrim. Doni ndonjë foto nga dasma? Duke iu drejtuar personave që mund të jenë bezdisur. Gjithsesi Fiori vazhdo posto se kënaqemi dhe ne me të shumtit. Sot është ditëlindja e mamit të Dhurata Dorës dhe këtë gjë e bën të ditur këngëtarja ku nëpërmjet një postimi ajo uron mamin e vet. Gëzuar ditëlindjen mami Dhuratës.